Derisa vala e tret ka rritur kulmin e saj si për nga numri i të infektuarve, si për nga numri i vdekjeve dhe i personave që shtrohen në spitale, nga covid 19 në partit më të mëdha Macedona se meren me njëra tjetërën me akuzatën të ndërsilta. Nga partia në pushtet LSDM akuzuan opozitën Macedona se që nga filimi i pandemi se vëmëro dhe pëmëne ka që ndruar më njanë nuk e ka ndihmuar, e ka minuar luftën kundër pandemis me që ka ka punuar drejt për drejt në dëm të shëndetit e qytetarëve. Si pas tyre në zëvëmëro me ndonë se me qëndrimin me njan me minimin e sistemi qëndetsor do të përfitoj në kuris të qytetarëve, kjo të regon se sa morbid janë ata. Ata ma dje thonin se pandemija nuk e se ajo është alibi për shtyrien e zgjedjeve. Gjithë kohës kanë shpërndarë të pa vërteta. Kristian Mitzkowski gënjente se nuk ka teste, se nuk ka pa isje mbrojtse për punoj një si të shkete regullat, shëtisti në kafene, sala fitnessi. Velo Markovski ma djethosht se virusi nuk eksiston, se maskat janë të panevojshme, se duhet të kryohet imunitet kolektiv. Ndërsa nga vëmëroja than se edhe po të shkruaj një milion kumtesa lës dhe mëja, nuk do të ambullojnë turpin se janë fajtor për vdekjen e redh 4.000 qytetarve. Të gjithë të vdekurit nga një janari dhe risot shkojnë drejt për drejt në ndërgjegjen e Zoran Zavi dhe Venko Filipqes, të cilët nuk kam blerë vakcina kur gjithë rajoni dhe bota e bënin këtë. Vendit e rajonit, por edhe bota, po përbalin me ullje të numrit të të infektuarve dhe të të vdekurve dhe pandemija po zbehet, pasi numri më i madhi populathos janë vaksinuar. Sot jemi 4 april dhe Zaevi ka fituar shumicën e vaksinave si donacion se sa që i kanë blerë. Ato mëtej akuzuan pushtetin se ka munges të kleksanit dhe invermektinit se qytetarë kanë marrë infuzionë o borëve të spitaleve, se ka munges të oksigenit në spitale, se vaksinimi bëhet përmes lidhjeve partijake e njësër akuzasht të tjera.